Përballë kërkesës së papritur dhe serioze të Abdullait, Pembe vendos në mos e dëboj, por ta dëgjoj. E bindur se bebja ka nevojë për kujdes dhe qetësi, ajo i hap derën e shtëpisë së saj si një strehë e përkohshme, por me kushte të qarta. Në një atmosferë të ngrohtë familjare pas darkës, Omer dhe Gjansu fillojnë të ndajnë një kapitull të veçantë nga e kaluara e tyre, historinë e dashurisë së parë. Omeri tregon se si ishin njohur gjatë viteve të rinisë, në kohën kur ndjenjat ishin të para dhe jeta dukej më e thjeshtë. Gjansu me një buzëqeshje të idhur kujton momentet e lumtura, por me dhimbjen e ndarjes kur ajo ishte larguar për studime në Amerikë. Dhe si Omer ishte martuar më vonë, duke vazhduar në jetën e tij. Por fati ironik i jetës, tashmë Mehtani, djali i Omerit dhe vajza e Gjansus, janë dashuruar me njëri tjetrin. I vendosur për të gjetur një zgjidhje të sigurt për vajzën e tij, pas zhgënjimit nga kujdestarja, Abdullah i kërkon Pembe që ajo të kujdeset për beben. I mbushur me faj, frikë dhe dëshpërim, ai i thot se pas gjithçkaje që ka ndodhur, i beson vetëm asaj. Pembe e befasuar nga kërkesa, e kundërshton fillimisht me kujdes. Ajo i kujton se vajza ka gjyshen dhe tezen, Somezin dhe Këvëllçëmin që e duan dhe janë të gatshme të sakrifikojnë çdo gjë për te. Por Abdullah është në kundërshtim të kësaj gjëje, sepse sipas tij, ai do ta shikoj vajzën vetëm një herë në javë. Në këtë moment ndërryn fati, i cili gjithmonë ka qenë mbështetje për Abdullahin, por kësaj here ai nuk mund të eshtë. Të kam mbështetur gjithmonë baba, i thot ai me një ton të prerë, por kjo është e tepërt. Nursema, Mustafa dhe madje dhe Nilai i qëndrojnë pranë Pembes, duke e lutur që ta pranoj këtë barë të paktën përkohësisht. Të gjithë shprehin bindjen se kjo është zgjidhja më e sigurt për vajzën, edhe pse Pembe është në kushte të pabarabarta. Pembe e ndjer e prekur dhe mëshirëplot për vogëlushen pranon. Ajo vendos që vajza të flejë në dhomën e Xhemres, një zgjidhje që shkakton menjëherë reagimin e fatit. Ai ngrihet i revoltuar dhe e kundërshton hapur vendimin. Ajo është dhoma e vajzës time, asgjë nuk mund të ndryshojë aty. Këvëllçëm dhe Somez, të shqetësuara për fatin e vogëlushes Alet. Atmosfera është e mbushur me trishtim dhe pasiguri, ndërsa mendimet për mirëqenien e fëmijës i përcjellin gjatë gjithë bisedës. Ato flasin për sfidat që po kalon vogëlushja, për pasojat e largimit nga kujdesi familjes dhe për rreziqet që ajo mund të përballet në duar të gabuara. Këvëllçëm merr në telefon Doon dhe me një zë të vendosur i shpreh vendosmërinë e saj për të luftuar deri në fund. Ajo i tregon se do të ndërmarrë një hap të rëndësishëm, do të hapë një çështje gjyqësore për të kërkuar kujdestarinë e Alevit. Gjatë një bisede të tensionuar mes Abdullait dhe Pembes, ai i shpreh keqardhje për gabimet e Bera dhe i kërkon një mundësi për t'i rregulluar ato. Megjithatë, Pembe i përgjigjet me vendosmëri, duke i thënë se situata do të vazhdojë ashtu siç është dhe se ai mund të qëndrojë vetëm për disa kohë derisa të gjendet një zgjedhje për vajzën. Gjatë një bisede të ngrohtë me Nursema, Pembe i shpreh keqardhjen për Abdullahin, duke treguar se për herë të parë ka parë atë të pafuqishëm dhe të dobët. Nursema e përgëzon për sjelljen e saj të mrekullueshme dhe i thot se me kujdesin që po i jep bebes ka bërë një sevap të madh, duke e ngushëlluar dhe fuqizuar atë në këto momente të vështira. Fati i shpreh Abdullait shqetësimin duke thënë se sjellja e bebes së dashurës i shkakton nënës së tij një gjendje emocionale të rënduar. Abdullah i përgjigjet se vendimin për situatën e vajzës e ka marrë vetë Pembe, duke i treguar se e vlerëson për zgjedhjen që ajo bëri. Abdullah i telefonon Këvëllçëmit dhe i propozon të takohen për të diskutuar dhe gjetur një zgjidhje të mesme për kujdestarinë e Alevit. Këvëllçëm pranon me shpresë që takimi ta ndihmojë në qetësimin e situatës dhe të sjellë një marrëveshje të pranueshme për të dyja palët. Gjatë një diskutimi familjar, Doha ndan me shqetësim frikën e saj lidhur me kujdestarët e fëmijëve, duke treguar pasiguri për sigurinë dhe mirëqenien e tyre. Megjithatë, Giraj dhe vjera e saj i hedhin poshtë këto frikëra, duke i thënë se në shtëpinë ku ata jetojnë nuk ndodhin gjëra të tilla dhe se nuk ka arsye për t'u shqetësuar. Në këtë moment, Doha shpreh dëshirën e saj për të pasur një fëmijë me Girajin, një lajm që trondit hevesin dhe e bën atë të ndihet e pasigurt për të ardhmen. Mustafa dhe Nilai bisedojnë për situatën e Abdullait, kur Nilai me një ton ironik thotë se këto gjëra ndodhin kur ke dashnore. Mustafa i shqetësuar i tregon se tani që është pranë xhaxhait të tij Omerit, me praninë e Abdullait në shtëpi, gjë që mund të ndikojë në dinamikën familjare dhe tensionet mes tyre. Abdullah vendos të takohet me Këvëllçëm dhe Somez për të diskutuar rreth situatës së vajzës së vogël Alevit. Gjatë bisedës ai u tregon atyre
se e ka çuar Alevin tek shtëpia e Pembes përkohësisht, me qëllim që ajo të kujdeset për te, derisa të gjendet një zgjedhje më e qëndrueshme. Ai thekson se ato janë të lira ta takojnë vajzën sa herë të dëshirojnë. Megjithatë, reagimi i Somezit është i ashpër. Ajo e kundërshton vendimin e tij, duke shprehur mosbesimin ndaj Pembes. Sipas saj, Pembe është sjell shumë keq me vajzën e saj Alevin në të kaluarën dhe nuk është e të arsyeshme që të besojë mirëqenien e mbesës së saj në duart e saj. Pas skandalit që shkaktoi duke zbuluar marrëdhënien midis Omerit dhe Korkemit, Nilay ndihet e penduar për pasojat e fjalëve të saj. Ajo vendos të përballet me Omerin dhe t'i kërkojë falje, duke i shpjeguar se qëllimi vetëm i saj ishte të nxirrte në pa fytyrën e vërtetë të Korkemit, jo ta lëndonte atë. Omer, edhe pse i tronditur nga situata, e dëgjon me qetësi dhe tregohet i kuptueshëm. Ai vendos ta falë Nilayin, duke i thënë se ajo çfarë ndodhi tashmë ka kaluar dhe nuk mund të ndryshohet. Gjatë një bisede mes KVÇ dhe Dohas, ato shprehin shqetësimin për takimet e Alevit të vogël, duke shpjeguar se asnjëra prej tyre nuk ka mundësi të shkojnë në shtëpinë e Abdullahit, pasi asnjëra prej tyre nuk dëshiron të shkelë aty. Megjithatë, e papritur dhe për habin e KVÇ dhe të Dohës, Meri del vullnetare për të shkuar te shtëpia e Abdullahit dhe të marrë Alevin her pas here për të kujdesur për te. E vendosur përballë një situate të vështirë dhe të pazakontë, Pembe ndjen thellë brenda vetes përgjegjësitë për të voglën që po qante pa pushim në dhomën e saj. Ajo e merr vajzën në krah dhe për ta qetësuar, fillon t'i këndoj një ninull të ëmbël që i kujton kohët kur ishte një nenë e re. Punëtorët e shtëpisë, të prekur nga kjo pamje plot ndjeshmëri, e përgëzojnë Pembe për gjestin e saj të ngrohtë dhe njerëzor. Ato e shohin me admirim, duke kuptuar se pavarësisht rrethanave, Pembe ende zotëron aftësinë për të dhënë dashuri dhe kujdes. Meri e vendosur dhe me një qëllim të qartë, për të ndihmuar të bijën e tezës së saj dhe për të siguruar mirëqenien e vogëlushes Alev, vendos të shkojë në zyrën e Abdullahit. Ajo i shpreh shqetësimin për situatën që është krijuar dhe i propozon një zgjidhje të pazakontë, të bëhet vetë dadoja e Alevit. Me këtë vendim, Meri shpreson të qetësojë Somezin, duke i treguar se mbesa e saj është në duar të sigurta, si dhe të lehtësoj barrën emocionale dhe fizike që Pembe ka marrë përsipër. Abdullah mbetet i habitur nga kërkesa e çuditshme e Merit, nuk e kishte pritur një iniciativë të tillë prej saj. Abdullah vendos të kërkojë mendimin e Nur Semas për propozimin e Merit që të bëhet dadoja e Alevit. Ai i shpreh asaj shqetësimin për mirëqenien e vajzës dhe për dëshirën e Merit për ta ndihmuar në këtë situatë. Nur Sema, e kujdesshme, i thotë se një vendim i tillë nuk mund të merret pa e diskutuar më parë me nënën e saj Pembe. Ajo i sugjeron Abdullahit që së pari të bisedojnë me Pembe dhe të marrin mendimin e saj. KVÇ me shqetësuar për përgjegjësitë e reja që po merr në jetë, i shpreh Xhemalit dëshirën për motrën e saj Alevin të ishte pranë saj si dikur para se të ndodhnin gjithë ato fatkeqësi. Ajo ndihet e ngarkuar dhe e pasigurt për vendimet që po merr, veçanërisht për kujdesin ndaj bebes së vogël dhe çështjet që lidhen me të. Xhemali i interesuar dhe duke kuptuar pasiguritë e saj, e pyet se çfarë ka ndodhur me jetën e Alevit për të kuptuar më mirë situatën. KVÇ, duke ndjerë nevojën për të shpërndar barrën e saj, i tregon të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur.